Studentët e cilët duan që të aplikojnë për nivelin master të studimeve në Universitetin Luiç Gurë Kuqi u ka mbetur vetëm edhe një ditë afat. Kjo pas shkresës së ardhur nga Ministria e Arsimit, e cila parashikon datat 7 deri më 12 tetor për afatin e aplikimit. Sipas këtij uzimi, të gjithë kandidatët ose të gjithë ata studenta që kanë përfunduar me sukses studimet në ciklin e parë studimeve në bachelor në drejtimin e programit që kanë ndjekur, etapa e aplikimit fillon me datën 7 tetor dhe përfundon me datën 12 tetor. Aplikimin kandidatët ose studentët a bëjnë pranë sekretarive mësimore, ku janë, pra ku zhvillohen ato studimet, programet e studimit të nivelit 2, pra master. Pas datës 12, fillon procedura ose faza e 2 e kësaj procedure, e cila vijon nga data 14 deri me datën 19 tetor. Berhani pranon se ky afat i shkurtër kohori ka gjetur të papërgatitur studentët. Studentët po janë gjetë papërgatitur për këtë lloj, do të thon për këtë kohë, do të thon. Sepse zakonisht kanë ndodhur që të regjistrimet e aplikimit janë bërë pak më vonë. Pas fazës së aplikimit, studentët kalojnë në disa faza të tjera, që është ajo e regjistrimit e më pas seleksionimi i fazave të tjera deri me datën 19 tetor. Sekretaritë janë trajnuar për përballimin me sukses të aplikimeve dhe regjistrimeve për të gjithë studentët që rezultojnë fitues në një program studimi.